Shoqata Edukative Vllaznia me rastin e fillim të vitit të ri shkollor, sot në shkollën fillore Bajram Shabani në Kumanov, shpërndau për nxënësit çanta, lapsa dhe fletore. Në aktivitet u përfshin 165 nxënës, duke përfshirë këtu dhe nxënës të shkollave periferike në fshatin Çerkez dhe Sopot. Është një projekt për ndihmë, do të thonë arsimit dhe familjeve, me rastin e fillimit të vitit shkollor. Konkretisht bëhet fjalë për materiale shkollore, nga një çantë, do të thonë për fëmijë, dhe disa fletore, lapsa, vizore, disa komplete ngjyrave dhe materiale tjera që besoj se sa do pak do t'ja lehtësoj gjendjen familjeve, ku e dim se me fillimin e sezonit të vjeshtë ndoshta edhe familjet edhe kanë edhe nevoja tjera, kështu që besojmë se sa do pak në këtë aspekt ua kemi zbutur dhe lehtësuar gjendjen e tyre materiale. Përndryshe, kjo është një projekt që Shoqata Edukative Vllaznia për herë të parë realizon në këtë formë të tillë në qytetin tonë. Edhe të them sinqerisht se jemi të befasuar pozitivisht nga përkrahja dhe ecuria e këtij projekti, sidomos nga përkrahja e donatorëve vendorë të cilët ndihmuan në realizimin sa më të mirë dhe sa më masiv të këtij projekti. Përndryshe, këto çanta dhe këto materiale të shpërndahen edhe në shkolla tjera, do në shkollën në infrastrukturë të qytetit tonë, në fshatin Çerkez dhe shkolla tjera periferike të komunës Kumanovës dhe Likovës. Në kuadër të kësaj shoqate ekziston dhe shkolla Jakup Hasipi, pashtu dhe përkujdesja 150 jetim, si në që të afrohet një ndihmës dhe përkujdesje ndaj tyre në drejtim të lehtësim të vështërsive ekonomike familjare. Shoqata Edukative Vllaznia ka projekte, domthonë vepron me aktivitete edukative dhe humanitare. Në kuadër të shoqatës edukative Vllaznia funksionon edhe shkolla Jakup Hasipi, ku kemi 3 apo 4 mektebe që funksionojnë në qytetin tonë, ku fëmijët mësojnë domthonë teoritë elementare të fesë, po ashtu edhe leximin e Kuranit Kerimit. Veç kësaj, përkujdeset edhe për 150 jetima, të cilët marrin domthonë bursa mujore. Për momentin kemi domethënë 150, presim që së shpejti domethënë ky numër edhe të rritet. Besoj se me përkrahje më të madhe edhe të medieve që do të bëjnë sensibilizimin e kësaj situate, por edhe të donatorëve vendorë të cilët besoj se do të jenë të gatshëm për të ndihmuar. Shoqata Edukative Vllaznia është themeluar në vitin 2001 si rezultati i nevojës për një organizatë edukative. Shoqata Vllaznia nga karakteri saj është shoqatë edukative dhe kulturore. Çmimet e shitjes me pakisë të benzinëve të dizelit prej sonte në mesnat lirohen për 1 denar për litër, vendosi sot Komisioni Rregullator Energjetik. Me këtë vendim po bëhet ulje të çmimeve shtesë rafinerike me pakisë të derivatëve të naftës mesatar, 1.37 gjithsesi për 1.20%. Çmimi i ri Euro Super BS 95 është 77 denar për litër, Euro Super BS 98 do shitet 78.5, ndërsa euro dizel 65.5 denar për liter. Çmimi shtes me pakiz vaj ekstra i let për amvistri ullet për gjysëm denar për liter dhe tani do shitet 54.5 denar. Me vendim kreja për 0.370 denar për 1 kg ullet çmimi shitjes me pakiz mazut më 1, i cili do kushtoj 38.823 denar. Si arsye për çmime shtesë me pakisë të derivatëve të naftës, kreja thekson se 3.71% çmimi ullët mesatari naftës së pa përpunuar në tregut botror, në 14 ditët e kaluar edhe për 2.14% kursi më i lartë i denarit në krasim me dolarin. Në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Maqedonisë është thirrur sot zëvendës ambasadori i SHBA-ve në Maqedoni. Ati është shprehur shqetësim për trajtim të popullatës shumit si slav nga në ambasadori të ri James Bailey në Komunitetin për Marrëdhënie të Jashtme në Senatin Amerikan gjatë fjalim të tij të mbajtur me 17 shtator. Ky kushtëzimeve në pikpyetje identitetin dhe lëndon njënjët e popullit të maqedonas. Në të njëjtën kohë kjo mund të ketë implikime negative në planin politik të jashtëm dhe të brendshëm të Maqedonisë, thuhet në komunikatën e Ministrisë së Punëve të Jashtme. Pashtu lidhur me deklaratën e kandidatit për ambasador të SHBA-ve James Bailey ka reaguar dhe shoqata e intelektualëve maqedonas në Nembrin, manifestim maqedonas
Nga kjo shoqat thonë se kanë ngelur të habitur nga qendrimet ambasadorit, I cili tha se në Maqedoni jetojnë slav, shqiptar dhe bashkësi tjera etnike si rom, turq e tërqer. Manifestimi Maqedonas ka vërejtur për ambasadorin, sepse në asnjë moment nuk ka përdorur termin Maqedonas në kuptim të tregues të identitetit. Sot në selin e Partisë Demokratike Shqiptare, antari I Këshillit për Organizim të Kongresit, partia Kazem Sadiku, informoi se Këshilli për Organizim të Kongresit të 6 Partisë Demokratike Shqiptare dëshiron të informoj opinionin se jemi duke punuar intensivisht në teren me strukturët e partisë në përputhje me statusin. Javën që lam, pas janë rrëmbullaksuar aktivitetet në këto degë të Partisë Demokratike Shqiptare. Dhe atë në Hasanbek të Shkupit, Studeniçan, Kumanov, Tetov, Zhelin, Saraj, Bogovin, Brvenic, Cilopek, Negotin, Vrapçisht dhe Forumin e Gruas Shqiptare pran degës së Partisë Demokratike Shqiptare, dega në Struk. Në të gjitha këto degë të partisë, me një frym të relaksuar, me një angazhim maksimal e procedura demokratike konform statutit të partisë, u zgjodhën organet drejtuese në për nëndegët dhe degët përkatëse, si dhe u zgjodhën delegat për Kongresin e 6 të Partisë Demokratike Shqiptare. Aktiviteti zhvillohet në bazë të asaj dinamike që ne si këshille kemi para pa, gjithashtu theksojmë që në ditët në vazhdim do t'ju informojmë për aktivitetet e më të tjeshme. Ish ministri I punëve të brendshme Ljube Bëshkovski ka thyer edhe seancën e sot me gjyqësorin në një situatë të pazakontë. Ai mbriti sot në gjykatë I veshur me tuta sportive e tha se nuk do ishte aty nëse nuk do insistonte drejtoria e burgut dhe gardianët. Bëshkovski e quajti procesin gjyqësor over një cirk tha se derisa gjykatësi do flas, ai do fishkëlloj dhe këndoj. Kjo bëri që gjykatësi të vendos largim të tij nga salla e gjykimit. Ish-ministri akuzot për bashkëpunim të vrasjeve të dy personave të ndodhur në vitin 2001. Bëshkovski ka hedhur poshtë për shirjen e tij në këtë vrasje, duke vlerësuar se procesi gjyqësor ka karakter politik.